Pas daljes nga shtëpia e Big Brother VIP Albania 5, Brikena ka reaguar menjëherë në rrjetet sociale, duke treguar hapur mbështetjen e saj për Mateon në rrugëtimin drejt finales. Përmes një Instastory, ajo ka ndarë një mesazh të shkurtër, por domethënës: "Besoj tek ti, gjithmonë, deri në fitore", duke i dhënë kështu një shtysë publike finalistit. Ky reagim është pritur mirë nga ndjekësit, të cilët e kanë parë si një shenjë mbështetjeje dhe besimi të fortë ndaj Mateos, ndërsa gara po shkon drejt momentit vendimtar. Me sa duket, edhe jashtë shtëpisë, aleancat dhe përkrahjet vazhdojnë të kenë peshë në garën për çmimin e madh. Kujtojmë që Brikena dhe Mateo kanë krijuar një lidhje dashurie brenda Big Brother VIP Albania 5.